Madha ati e s'meret fare, madha ati për t'i ndimua. Asi përshet me sy. Vje vetëm këtu ku do me bo palate kula. Edhe këtu ka i vit që par tjerë rëgjës. Si ku ngop këmë vla. S'laj gjë pa marrë, detin po, nafton po, pronat po, gjë po. Po që do gjitha të pronat? Po s'ka për të marrë asi gjë me vete. Asi gjë, 2 metra vend të marrë gjithë. E di pse, se këtë kishtë ahalin e... Se kur ishte i lirë me ta kryeministër, e bori me prokurori, me polici, me gjitha që i shëmbën në 97-ën. Kur u bori i lirë me ta kryetar parlamenti, nuk e latët bote koncesione që të vifte. Tani që është president, këtu do me grabit kushtetutën i lirë me ta se le. Po këtu po i grabit gjitha si do bëjmë halë, këtu su nuk u ngopë. Ajë të do ngopi popullin me vota. Do shkojmë andeja, po ka do shkojmë? Qendra është gropa më e madhe. Qendra është gropa më e madhe.